Armen Zema i Lidhjes Demokratike po do ta faktoj mungesën e deputetëve të pushtetit kur diskutohet për raportin e Komisionit Hetimor për krizën energjetike. Si pas opozitarve, kjo pëndodh sepse do të flitet për diçka që si pëlqen vetëvendosjes, pasi në krye të të gjeturave është vënë rasti i ambasadorit Martin Berishaj. Këta madje kritikojnë shumicën se ka penguar komisionin edhe gjatë mandatit 6 mujor. Me pengu zbardhjen e vërtet të rastit të Martin Berishës. Por ndryshe shprehet pala tjetër që përmend një moment të raportimit të Berishajt në komision. Pikrisht këta deputet hetues të përfundojnë në puthje dhe përqafime me zotin Berisha. Në raport është përfshirë edhe shitblerja rrymës nga korporata energjetike. S'kam nevojë për konsulencë, negocioj kontrata një burimore me kompani të jashtme dhe 20 milion. Gjithashtu edhe regulatori energjisë që ka lejuar tregtin me kompanin HSE. Ka lënë në mënyrë të jashtëligjshme të operojnë operator pa licencë. Por krejtu akuza i mohon pozita. Nuk arrin të gjej edhe një fakt që ndërlidh qeverinë e Kosovës me akuzat e opozitës. Sidoqoftë, opozita mendon se raporti është bazë për hetim. Me përfundu te prokurori i shtetit. Madje Partia Demokratike ka paralajmëruar se edhe nëse raporti nuk votohet në kuvend, do të ngrej kallëzim penal me këtë material. Kush është për këtë projekt rezolut?